Ju përshëndes në emër të qeverisë dhe prek përgjimin tim për organizimin e këti kongresi plotësisht të merituar në cilin vini këtu me një trashëgimi të shkëlqyrë shekullore të notërisë shqiptare. Mblidhi sot me arritje të mëdha të dhomës suaj me vendosmëri tuaj dhe të dhomës dhe drejtuesve tuaj për të reformuar gjithnjë më shumë këtë sistem themelor për shtetin, shoqërin, ligjin, ekonomin. Unë gjej rastin që ju falenderoj ju, zoti president, i dhomës ndërkombëtare të noterve për interesin tuaj direkt për të zgjeruar bashkëpunimin me dhomën e noterve të Shqipërisë dhe për ta ndihmuar dhomën e noterve të Shqipërisë në mënyrë që të mund të ofrojë shërbimet më të mira, më të përgjegjshme, më dinjitoze, më transparente qytetarëve shqiptar. Unë gjithashtu duhet të garantoj ju se qeveria shqiptare ka besim të madh tek ju, vlerëson rolin tuaj themelor dhe do bëj gjithçka në një bashkëpunim të frutshëm që ju të shndrohi në një nga shërbimet më moderne në Shqipëri dhe në Europë. Ne konstatojmë me kënaqësi vullnetin tuaj për të ndryshuar, për të përmirësuar, për të reformuar në drejtimet më pozitive këtë shërbim jetik për një shoqëri të lirë, këtë shërbim jetik për shtetin ligjor dhe ekonominë e tregut. Faleminderit.